Apo ma hjek sa se kom gushit me Jo, sabah? Ma mirë po iki edhe unë e vetë, sa s'ja kum qky gojën. Ko më të padit për shpifje, mojnë me mirë. Qa kjo, majmun? A po shkon ma porosit një kafe, ha? Me mi parët. Qe? Ej, unë me shku me marrë kafe, që po dognë unë ty. Unë nuk jam fëmijë me në dorë që kam marrë me një kafe. Ec, mos më lodh, unë jam këtu shef. A e kryve? E kryva. Shumë mirë. Që e kusho boss vje këtu si treni Zvicrës vje me vakt. Nëntër, Fol, ka ardhë Basria labe, a ke po? Unë nuk jam maj qirin askujt. A me ardhë ka ardhë, jo. Kur të vjen, thuj që po më duhet diçka. U kry, A kuptu? U kry. Që ka veç pak hoti ati Ibrahim. A ki kësi telefoni me veti që e maj pak kabëll? Po, mëre. U kry, pse s'pja qoj ti mesazh mi kallëzu që ki ardhë? Një mesazh që s'ke ardhë, hajt, nëntër se të kallëzej, pra. Hajt, hajt, hajt se. Që e kjo?